aty hadith ka unë men hemme, hem në gjuhën arabe është, nuk është qërë mundë me kuptu dikush veç menja me të shku, me bëhe vepër të mirë. Mirë, po qëllimi është me ka një vendosë, edhe mi marë shkacin me krysh atë vepër të mirë. Nëse nuk mundësh, atëherë e merë shpërblimin e flotë për qëtë hemë, për qëtë vullnet ose qëtë që ke pasë. Ne kena shpiku që kjo është disa loje. Një është që shë thamë edhe më herët, pëse i merë gjitha shkacit, po nuk e arrinë, për shumë që shke ajeti, aj që delë pri shpis ti më bëhe gjret, edhe nuk e arrinë, pra e merë shpërblimin e flotë. Fakat vaka a e gjëruhu alë Allah, do në shpërblimin e kata Allah, e ka marë shpërblimin e flotë. Tjetra është kër e lenë të mirën për një të mirë më të madhe. Pra e lenë atë mirë që e ka bon jetë, i ka marë shkacet, mirë po i ka orë mundësia me bon një veprët mirë tjetër që është më madhe, më rëndësishme, atër shpërblet për veprime e kësojtë mirët madhe, shpërblet për njetën e ti që e ka pas për me bo këtë veprët vogël. Ma e vogël që është më, ose ma pak e rëndësishme. Edhe një, kena përmën atër për në të në shpjegu këtë. Nësë më kujto atër. Nëse... Po, nëse e bën jetë, edhe lëm për i dëmbëlisë. E bën jetë, është i vendosën, për shambull, i merë abdes, mi falë dy rakate doha, mirë po i vjen një shokitin, a thëtë hajtë e bëdallin për shetitëm, edhe e lëm. Edhe për këta shpërblejtë, për përshet njëtën e ti. Sa e vështë i ka marë shkashet me vepru. Mirë po, për shkak neglijenca se kalu. Ta shkëtë të imin e thëtë që edhe për këta shpërblejtë. Ja, nëse e vepran, të ane i marë, këto veç një shpërblim të plotë e merë. A nëse e vepran, i marë dhe të shpërblime, dheri së taqin fysh, që shka në hadith, dheri së dënë Allah. Ta anë ma shumë se shtaqin. Po, kë, a është argument që shpërblije dhe të më për njetin, apo që shke dhe më hënë ata që shpërblije për ve, si kur me vepru, të në qëto është ta i khilafi me zdjetar. Disa, dy partë argumentohen me tjetin hadith. Edhe këta thonë që kjo hadithë për të rekanë që e merë shpërblimin e plotë. Të më të për plotë, si kur me vepru veprën. Shqevë thëmini e thëtë jo, në më të shpërblimin është i njetit. E merë shpërblimin e njetit plotë, jo të veprës. Allah dhe më mjerë.